Po bëjmë një amëndësi ne. Po themi, si kur të ngjallej enveri. Këta që kemi në krye me rame, me mete, me berish, që do i bëndoj, putin dorë, që do i bëndoj? Po të ngjallë që ishe mire, për nuk ngjallë e do të. E do një? E do një. Jo më shumë në njallë. Bëjmë i tre ditë vinte. Sa të ngritë në pensionin tënë? E, vetë mua, jo tjerve. E, mirë dhe mirë, nuk janë të gjitha si ty. Them një lapo. Po, thue. Do të mendirë të ti anin atë qësë. Qësë thue? E. Po, thue ti. Po, e thashmë në qaj. Edhe ti nuk e prise prej të e këte. Që do bojnë? Si e në veri nuk bojnë. A, shumë të keqin. Vëtë qa bori ka qa në mora. E, a i po? Jo në gjallë, po në gjallë edhe 20.000 herë, s'ka forës më të shi, hiku në mësëmës e i. O po hiku, s'ka si pojë. Po ne mëndje këtemi, kur i dhe në e japi mëndje, s'ka dhe temi, shiku... S'ka forës po. Nuk bëndo t'je. Kështë në të rrunim, si s'ka... Dhe ishte i plaku, që do bëndet? Edhe i plaku, po mori fund. O këtë sistemi, hiku për lesh. Mira, i leshin a ka më përbërë. Po qa do bëjnë këta, do futëshin... Më p*** të samës! A shënoj lidhje në këtë mes? Turbo! Do shkojshin p*** në vetë! A shku po zi, a shku po zi. Populli ka humor si lo. A dje, në vrimët. Do veni në vrimë? Oh, ok. Në kë vrim? Ha? Në kë vrim? Ka shumë vrimë, arre. Po një një kë cila? Bermudit. Ja kështë eqë kokat. Ja kështë eqë kokat aji? Urt këta, ku do velin? Skema me ato, me ato s'ka... S'bëje këtë që, ajë ta mbyllë të logarin, tak, tak. Po, mirë. Në mirë që s'këtë, se do rinim pa këta pastaj. S'kishim si t'kallonin kohën, me ato e kishe pun, qef, pun, qef, do kishe qa qefi. Qa qefi, e, ndoj mbrëmje tematiko të frimi. E, e kishim. Po, fuqin e kanë damat. Jemi gjusë me fshatit në tare. Ata janë legendat e poplit. Këta që kemi. Do t'jap një bacho, po nuk t'a jap do t'jap. Lere bacho një dit tjetër. Te më mbëshina. Kome? Hajt, ma ke borës një bacho. Ne më mbëshina! No, no, ajuto! Litë njallët dhe me rosha dhe njërë, copë të bëhet. Dali ku dali. Vetëm a i të ngrijet nga bërë. Nuk ngrijet! More, po ngrysh, more! Jo, po e mund me a i nuk ngrijet ma. E lema të që nuk ngrijet, ne themi sikur, mo sikur, edhe, sikur imagjik. Dere dhja. A, vështirë se s'gjithë ta qështjo shokusilla. Ure, s'pi ka dhana si leka, do një 5 milion leka, vla. Unë po themë që do bëhet, po e edhe... Nuk a di, po gjallë, nuk di gja, unë duha tjeshtë time. Unë kërkoj tjeshtë time, nuk kërkoj tjeshtë. Unë tjeshtë në tënde, po themë dhe unë, për tjeshtë në tënde, po flasë. Po... Qa po erdi në veri, që fa do bëj këtyre? Qa në veri, së di unë duha tjeshtë time, vla, ka punuan 10 min Po ti se po ne do i fusim si enveri brënda. Si urdo? Po mos që të kërkjaj. Gjalla a i madhi kombi të? E, pra të po të klasim. Vdishë enveri, vdishë për ja. Po ti ishte a i? Ha! Qëm 90, qëm, jo, qëm 86. Po. Kur e mori e zagari këmiret i maj matë Ramizalia. A i do shi ishte përshkatru komplet. Kus? Ramiz? Ramiz dhe Saliberisha me raket. Po ti ishte ai? Po ishte ai. Së është ai? Së është ai? Një të bëshqe këta, shqyës jekën bëve në gërmatë. Fashisto! Gjithë në përshkati me mbarje i dhe. Pa, pa përjashtim. Me gjilë përë, pa, me gjilë përë, të gjithë, të gjithë. Këtë mendim ke ti? Po. A më në lesa jo më bëgje, ke mi jo këtë farë. Po pëse që kanë bërë keqë ata? Gjitha. Këta që do t'i bëni? Pra t'i bëni, asë gjithë si bëni, edhe këtë ta dish. Asë gjithë do t'i bëni? Neve jemi një popull që këthejemi me në një lugë kafe. Më të poshtë nuk ka, shumë poshtë. Kretë në grëpë. Kësë është grëpë? O, kretë, i vritë të kretë. I vritë? Kretë. Ka që ashpër? Ka që ashpër. Do shpëtonim? Po, do shpëtonim. Nuk ngrije taj? Po, shgrije taj. Do i vuajmë, do i mbajmë këta? Do i vuajmë, do i mbajmë. Heu kuku për ne. E jam këtë një lojë. Kënë në i mua betë, si ti dërgojmë fjallë të këthet? Kuj? Ati. Kemi në një shokinë? Venit? E. A, shëllin, me hoqë, dhe mi thonë hoqë. E, po mirë. Të ngërë hoqë a hoqë. Me hoqë a hoqë. He, a dhe ma, he, a lëgë me, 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 he, a lë